A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah hamdal kamilin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahun e plot fuqishëm e falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Udhëzuesi ynë është Allahu xhalla xhelaluhu wa xhalla shanuhu. Kurse paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij fisnike, shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët e ndjekin këtë rrugë me dashuri dhe përkushtim të drejtë. Pra kemi përfunduar me komentimin e surës An-Nisa dhe kemi arritur gjithsesi në surën El-Maide. Pra kjo sure, sura El-Maide, do thot është që ka të bëjë mbi tryezën apo sofrën, ka marrë kështu emrin sepse përmendet një ngjarje që do të lani, domethënë një histori, një ngjarje ku flitet për Isain alayhis salam dhe benu israelitët, të cilët i kërkuan atij një që zbres, i kërkuan pra Isait që ta lutë Zotin që të zbres një tryezë, një sofër. Kjo sura është e zbritur në Medinë pas surës El-Fat. Ka rreth 120 ajete dhe fillon me Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Zotit mëshiruesit mëshirbërësit. Pra ka të bëjë kryesisht rreth dispozitave, është një nga kaptinat e gjata të zbritura në Medinë. Edhe kjo ashtu sikurse edhe kaptinat tjera që zbritën në Medinë parashtrojnë pra dispozita të shariatit për brit tematikës së besimit dhe rrëfimeve për ehli kitabët. Flet rreth rregullave të ndryshme, zbatimi i premtimeve, mënyra e therrjes së kafshëve, gjuetia, peligrinazhi, rregullat rreth haxhit, tradhtia, martesa me gram nga hithtarët e librit, rregulla për pastrim, masat e dënimit për vjedhje, masat e dënimit për dezertor, fesaxhi, dispozitat rreth alkoolit, bixhozit, kompensimi për betim, për gjueti derisa është në ihram, testamentin prak vdekjes dhe do të njihemi këtu edhe me shumë tregime ndryshme rrëfimin për ben israelitët dhe për Musajin, madje duka ledu edhe në ballafaqimin e fuqisë së hajrit të sherrit. Në parashtron edhe ngjarjen rreth bijve të Ademit, edhe mbi tryezën pra zbritur besimtarëve të Isait, e cila është një mrekulli pra që vërteton pejgamberllëkun e Isait. Kaptina përfundon me një rrëfim të mërshëm kur në ditën e tubimit pas ringjalljes do të thirret Isa pranë të gjithë të tubuarve dhe Zoti i madhëruar do ta marrë në pyetje për shkak se disa i besuan si Zot. Këtu pra do të flitet kryesisht pra për disa dispozita të ndryshme. Fillojmë pra me ajetin e parë me radhë Bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladhina amanu ufu bil uqud uhillat lakum bahimatul anami illa ma yutla alaykum ghayra muhilli saydi wa antum hurum inna Allaha yahkumu ma yurid. O ju që besuat, zbatoni premtimet, obligimet. U janë lejuar të hani kafshët shtëpiake me përjashtim të atyre që po ju lexohen në këtë kaptin si të ndaluara. Dhe përveç gjuetisë që nuk është e lejuar derisa jeni në ihram, vërtet Allahu vendos atë që dëshiron. Ihram është pra rroba e bardhë ku vesh haxhiu pra në kohën e peligrinazhit pra tavafit që bëhet haxhillakut. Pra ya ayyuhalladhina amanu, o ju të cilët keni besu, ufu bil uqud, zbatoni premtimet. Është një thënie proverb arabe që thot el wa'du daynun, premtimi është borxh. Kush premton duhet ta mbajë premtimin, sepse është prej haditheve të pejgamberit alayhis salatu wassalam që
prej shenjave të munafikut apo dyftyrçit është kur premton nuk e mon premtimin. Prandaj duhet ta mojmë premtimin. Premtimi ose uqud, ufu bil uqud, është pra amanet premtimi kur bëhet premtoj, kur ti premtosh dikujt duhet ta marrësh premtimin pra e dhën. Nëse je besimtar duhet që në rast se ke premtuar dikujt diçka duhet ti përmbahesh atij premtimi dhe mos ta thyesh premtimin e dhën. Për shembull, i thua dikujt që të premtoj që do të ndihmoj për një çështje në dash Zoti. Dhe ti nuk duhet pra që ta thesh këtë premtim. Pastaj kafshët shtëpiake, ku përmendet pra, ku flitet rreth pra kafshëve shtëpiake, të cilat lejohen pra për të ngrënë mishi i tyre, janë pra kafshët të lejuara për mish ngrënie, siç janë për shembull delja, dhia, lopa e kështu me radhë. Gjitha këto janë të lejuara. Gjuetia nuk lejohet pra kur jemi në ihram me të rrobat e haxhillekut. Ihrami është një petk pra i bardhë që vendoshet zakonisht nga haxhin të cilët bajnë pelegrinazhin, tavafin në Kabe. Siç na urdhon Allahu në Kur'an, wa atimul hajja wal umrata lillah, dhe kryeni haxhin dhe umrën për hir të Zotit. Pastaj vazhdon ajeti i dytë me radhë dhe thot: ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'air Allah wala shahra al-harama wala al-hadiya wala al-qala'id wala amin al-bayt al-haram يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. O ju që besuat, mos i shkelni simbolet e Zotit, as muajin e shenjtë mos lejoni luftën, as kurbanin mos e pengoni, as atë me qaforet e caktuar për kurban, as mos pengoni ata që duke kërkuar begati nga Zoti i tyre dhe kënaqësinë e tij kanë mësyrë për vizitë shtëpinë e shenjtë, pra Kaben, e kur të hiqni ihramin atëherë gjahtoni, urrejtja ndaj një populli që pa penguar nga xhamia e shenjtë, të mos ju shtyjë të silleni në mënyrë të padrejtë kundër tyre. Ndihmohuni me zvete me të mira dhe të mbara, e mosni në mëkate e në armiqësi. Kini dro dënimit të Zotit, se me të vërtetë Zoti është ndëshkues i fortë. Pra, simbolet e Zotit nuk bën moshkel. Dhe mujt e shenjtë, pra në mujt e shenjtë atëherë kur kishte luftra, ishte ndaluar pra me luftue kur ishin mujt e shenjtë, pra mujt e shenjtë, të cilët sidomos për mujve të shenjtë është Ramazani, është muj në që në gjinën pra 10 ditët e Dhulhixhes, janë disa mujt pra të përcaktuar si mujt të shenjtë që nuk bën të luftohet dhe nuk bën pra bëhen lufta. Ka qenë e predispozuar pra dhe zbritur si shpallje dhe ajetet kuranore që ndalohet lufta besimtarë në këta muaj. Dhe janë pra disa dispozita që janë ajo pra që edhe ihrami pra kur të hiqet, atër lejohet që gjahtohet. Pra, këtu nën kupton se kohën e haxhit është ndaluar gjuetia
sidomos kur kemi veshjen e ihramit, dhe nuk duhet kemi urrëtie ndaj popujve, edhe ata popull që janë bë pengesë për me kanë besimtarët në xhaminë e shenjtë, pra siç është fjala për shemb për politeistët, të cilët nuk donin që Muhamedi alayhis salam, sahabët që ishin në islam, dhe ata besimtarë që kishin pranuar islamin, nuk donin që të bëhej tavafi rreth Ka'bes. Pra, edhe kur triumfuan besimtarët, nuk do të thotë që më u kthy me hakmarrje, edhe pse ata i privuan nga gjëja më e shtrenjtë që është tavafi në shtëpinë e shenjtë Ka'ben. Pra, nuk bën të sillet besimtari me padrejtësi, po duhet wa ta'awanu 'ala al-birri wat-taqwa wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wal-'udwan. Pra të sillet me takvallëk, me bamirësi, me devotshmëri, e jo me armiqësi dhe urrëtie e përbuzje. Ne duhet të sillemi mirë me të tjerët, me bamirësi e devotshmëri, e jo me urrëtie dhe padrejtësi, sepse Zoti është me ata besimtarët të cilët sillen mirë me të tjerët, me dashuri dhe afërsi. Pastaj vazhdon ajeti 3 me radhë, ku thot i madhrishmi Allah: Hurrimet alejkumul mejtetu wa dëmmu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li gajri Allahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudhatu wal mutaraddiyatu wal natihatu wa ma akala as-sab'u illa ma dhakaytum wa ma dhubiha ala an-nusub wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجنفة للإثم فإن الله غفور رحيم. Juve u janë të ndaluar të hani ngorësira, gjaku, mishi, derit, ajo që thirret jo në emrin të Zotit, e furmja, e mbytura, e rrëzurja, e shpurja nga briri tjetrës, ajo që ka ngrënë ngërësira, përveç asaj që arrini ta therrni para se të ngordh. Ajo që është therrur për idhuj, pra për zotra të rrejshëm, dhe është ndaluar të kërkoni me shërt fatin. Kjo është mëkat ndaj Allahut. Tashmë ata që mohuan humbën shpresën për besimin për fen tuaj, se do të ndërroni. Andaj mos u friksoni atyre, por mua të më friksohni. Sot përsosa për ju fen tuaj, plotësova ndaj dhuntin time, zgjodha për ju islamin fe. E kush detyrohet nga uria të hajë nga të ndaluarat, duke mos anuar dhe duke mos pasur për qëllim mëkatin, Allahu fal shumë dhe është mëshirues. Pra, këtu shpjeguan disa dispozita të përgjithshme që neve na është ndalu pra me hongër ngordësinën, gjakun, mishin e derrit, i cili ka përmbajtjen shritin e dhjamit edhe ndërkaf që s'ka fare ndjenja është derri. Ajo që thprehet jo në emrin e Zotit është ndaluar që me hongër besimtari që beson një Zot, se ajo që theret në emrin në emrin e Zotit, theret në emrin të një Zoti të rrejshëm, apo theret në emrin të një ideologjie të gabuar, nuk është mirë më hongër. Pra ne duhet ham gjëra që prehen me emrin e Zotit, sepse kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, siç thot Allahu në Kur'an. Thuaj, namazi im, jeta ime, kurbani im, jeta dhe vdekja ime dhe kurbani im, pra janë thjesht për Zotin, bëhen për i Zot Zotit me emër të Zotit. Dhe neve na ka kriju Zoti, duhet i shprehim atij mirënjohje dhe falënderim. E shpumja, rrëzumja, ajo që ka ngërë në kërësia,
përveç asaj që arrin të theni para se të ngordh, normalisht pra nëse arrim me thërë para se me ngordh, atëherë kem arrit që me pas drejt me hongër për saj. Ajo që është thërrur për idhuj, pra për statuja, për njerëz të vdekur që janë kanë kinse evlia, në emën tyne nuk bën më therr, pra në emën Zotit prehet. Kthehet ka kibla, bismillah, Zoti është më i madhi, e bën jetë, e mre mirë domethënë armë, thiken, nuk e turturon kafshën, e merr me dashuri afër veti, bën bismillah me emën Zotit, pra nuk e mundon, nuk e dhunon kafshën. Edhe në këto ka urtësi, siç thot Muhamedi alayhis salatu wassalam, "Fasalli li rabbika wanhar", dhe fal namaz dhe prej kurban për hir të Zotit. Pra, gjitha kjo është një devotshmëri takvallëk që bën besimtari. Po ashtu, hedhja shurtit, falli, fati, bixhozi, këto janë vepra të shëmtuara. Pra, bixhozi, këto gjëra janë kat. Edhe normal se Zoti përmes këtyre dënd na tregoi se këto janë dispozita të cilat disa duhet pra t'ju largohemi nëse dojmë me shpëtu dhe me pas një jetë të suksesshme dhe të lumtur në këtë botë, pra të jemi të lumtur edhe në botën tjetër. Dhe na tregoi se si Zoti ka përsosur këtë besim të pastër të Islam dhe ka zgjedhur këtë besim për ne mbar njerëzit dhe mbar njerëzimin. Në raste specifike treguohet se nëse njëri është duke vdekur nga uria, lejohet edhe pakës me hongër për ndalueshmes për me pështu shpirtin, por duke mos pasur për qëllim pra që me bë me qëllim, pra nuk e bën me qëllim, por për shembull nëse njëri është shkretir, është duke vdek urije, i lejohet haj edhe derr në atë kuptimin që mos me dek. Po kjo është jo me qëllim për me bë mëkatin, po me vetëm sa me pështue shpirtin, derisa të vjen te ushqimi halal. Pra thon dietar dhe ulemat që lejohet këtë rast në bazë të ajeti kuranor, pra duke mos anu dhe duke mos pasur për qëllim mëkatin. Sepse inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, Allahu fal shumë, është falës dhe don faljen, andaj i fal të gjithë kur i bën gjërat pa qëllim dhe tendencë. Pastaj vazhdojmë me ajetin e 4 kuranor të surës Al-Maide, "Yes'alunaka madha uhilla lahum, kul uhilla lakum at-tayyiba, wama 'alamtum min al-jawarihi muqallibina تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب." Të pyesin ty Muhammed çka është lejuar atyre, thuaj u janë të lejuar gjitha ushqimet e mira, vaj, gjahu i gjahtarëve, shtazëve të dresuara, që i mësoni ashtu si ju ka mësuar juve Allahu. Hani pra atë që gjahtuat për juve dhe më parë përmendni emrin e Allahut. Kini dron nga Allahu, pse Allahu shpejt merr masa. Pra ushqimet e halalit, ushqimet e gjajt, shtazëve të dresura që treguohet pra që janë të lejuara, duhet hambi tyre sepse janë halal dhe normalisht se atë gjahun për juve më parë duhet me përmend emrin e Zotit pra se me ngran pra, dhe Allahu merr shpejt masa llogari për ata të cilët dalin jashtë normave të drejtësisë dhe saktësisë dhe estetikës. Pra ushqimet e halalit, pra ushqimet të cilat janë të lejume sipas haditheve dhe mësimeve kuranore, pra
lejohet që ato të hahet për tyre dhe të ushqemi me ta. اليوم أحل لكم طيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا أتيتموهن أجورهن محسنين غير مسفحين ولا متخذي أخدا ومن يكفر بالإيمان فقد حبط أعماله وهو في الآخرة من الخاسرين. Sot u lejuan për ju ushqimet e mira, edhe ushqimet të therrat. E iftarëve të librit janë të lejuar halal për ju. Pra, ushqimet e preme për iftarëve të librit lejohen, pra për krishterëve dhe jehudëve. Edhe ushqimet të therrat tuaja janë pra të lejuara për ta. Edhe, do të thonë, ato që ka therin muslimanët lejohen për iftarët e librit, pra krishterët dhe hebrejt. Gratë e ndershme besimtare dhe gratë e ndershme nga ata të cilëve është dhënë libri për ajosh kur atyre jepni pjesën e caktuar kurorës, por duke pasur për qëllim martesën e jo immoralitetin dhe jo si dashnore ilegale. E kush mohon tradhton besimin, ai ka asgjësuar veprën e vet dhe ai në botën tjetër është prej të do të thotë të humburve, shkatruarve. Pra lejohet që të ham pe mishit të ehli kitabëve, edhe ata dhe ne, pra dy palët, për shkak se ata e prejnë emën të një Zoti, në emën të Zotit. Kurse të idhujtarëve jo, sepse ata e prejnë në emër të burrit, statujës edhe gurit, drunit, fotografisë, njerit që ka vdek, etj. Pastaj vazhdon pra ajeti 6 me radhë i surës El-Maide: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق ومسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لمستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا أمسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من خرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. O ju që besuat, kur doni të ngriteni për të falur namazin, lani fytyrat tuaja dhe duart tuaja deri në bërryla, fërkoni kokat tuaja, këmbët lani deri në dy zogj. Nëse jeni gjunub, atëherë pastrohuni, lahuni, në qoftë se jeni të sëmurë ose në ndonjë udhtim, ose ndonjëri prej jush vjen prej vendit të nevojës, ose keni kontaktuar me gratë dhe nuk gjeni ujë, atëherë mësyni e merrni tejmum dhe dheun e pastër, me dheun e pastër, dhe me të fërkoni fytyrat dhe duart tuaja. Allahu nuk dëshiron me obligim për abdes e larje t'ju sjell ndonjë vështirësi, por dëshiron t'ju pastroj prej mëkateve, t'ju plotësoj të mirën e tij ndaj jush dhe e që t'i falenderoni, pra prej të jeni prej robëve falendërues. Kur pyetën Muhamedit alayhis salatu wassalam për çështjen e falënderimit, tha: "Fala bi abdan shakura", a nuk duhet të jem prej robëve falendërues? Pra këtu është shpjeguar edhe abdesi pra në këtë ajet kuranor se si duhet marrë abdes, pra se më fal namazi merret abdesi, pra larja e fytyrës, durve, brylleve, koka, këmbët deri në dy zogj. Por treguan edhe raste specifike, pra kur jemi xhenup që duhet pastruhet gjithë trupi, dhe treguohet edhe raste të veçanta kur nëse një njeri është i sëmur ose është në ndonjë udhëtim, pra është i sëmur apo është në ndonjë udhëtim, atëherë
lejohet me marr me dhë pra të pastërt abdes, pra mu pastru me dhë të pastërt për me fal namazin. Allahu don që mos me sjell vështirësi të rob, po me u lehtësu, me i pastru për gjunave, me u shtu të mirat, me i plotësu me mirësi të mirat, mu bë për robëve falënderues, dhe me vazhdu rrugën e urtësisë dhe drejtësisë mirë. Pastaj vazhdon ajeti 7 me radhë: Ja ayyuhalladhina amanu kunu qawamina lillahi shuhada'a bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qawmin ala ta'adilu adilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Përkujtojnë e dhuntin e Allahut që ju dha besimin islam dhe zotimin e tij, dhe cilën e pat marrë për josh kur thatë dëgjuam e respektuam. Pra këtu flitet pra për ata të cilët ishin të dëgjueshëm dhe të respektueshëm. Dhe pra kur thatë dëgjuam e respektuam, keni frikë Allahun, pse Allahu i di shumë mirë të fshetat në gjokse dhe në zemra. Pra wadhkuru ni'matallahi alaykum wa mithaqahu alladhina wathaqakum bihi idh kultum sami'na wa ata'na. Pra thanë dëgjuam dhe u bendën. Wattaqullaha innallaha alimun bi dhati sudur. Ajeti 7 thot përkujtoni dhuntit e Allahut që dha besimin islam dhe zotimin e tij, të cilin e pat marrë për jush kur thatë dëgjuam e respektuam, keni frikë Allahun, pse Allahu i di shumë mirë të fshetat në gjokse në zemër. Pra besimtarët e vërtet thanë sami'na wa ata'na, dëgjuam dhe u bindëm. Pra kur besimtari dëgjon fjalën e Zotit, i bindet asaj me dashuri. Ja ayyuhalladhina amanu kunu qawamina lillahi shuhada'a bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu adilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. O ju që besuat, ja ayyuhalladhina amanu, bëhuni plotësisht të vendosur për hir të Allahut, duke dëshmuar të drejtën dhe të mos u shtyju urrejtja ndaj një populli, e të shmangeni drejtësisë. Bëhuni të drejtë, sepse ajo është më afër devotshmërisë. Kini dro Zotin, se Allahu di hollësisht për atë që veproni. Pra, duhet të përmbahemi takvallëkut, devotshmërisë, me drejtësi të veprojmë, sepse Zoti është me të drejtit dhe nuk i don të padrejtit. Pra, duhet të bëhemi plotësisht të vendosur hir të Zotit, të dëshmojmë të drejtën dhe të mos kemi urrëtie ndaj asnjë civilizimi dhe populli, por të anojmë ka drejtësia dhe jo ka populli apo etnia apo lokalizmi apo afërsia, por nga drejtësia, sepse kështu Zoti do të jetë i kënaqur me ne, me ju dhe të gjithë ejma'in. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. Atyre që besuan dhe bën vepra të mira, Allahu premtoi falje për mëkate dhe shpërblim të madh. Pra ata që besuan dhe bën vepra të mira, Zoti i ka thënë që do t'i falë për mëkate dhe do t'i shpërblej pa mas. Allahu i jep shpërblim pa mas, sepse ne kur bëjmë një vepër të mirë, ajo shumëzohet me 10 e më tepër, varësisht nga sinqeriteti, ikhlasi, pra një jetë i pastër që ka pas ajo vepër. Kurse vepra keqe nuk regjistrohet më njëherë, edhe kur të regjistrohet, nëse regjistrohet 1, jo 10, po 1. Kështu që mëshira e Zotit është e madhe, andaj duhet të lutemi atij, të drejtohemi atij me dua, me përkushtim, dedikim të thellë dhe adhurim të këndshëm, sepse kështu do të jetë Zoti i kënaqur me ne, duke u mbështet atij, duke u drejtuar atij për hallet dhe problemet tona, sepse ai zgjidh çdo breng dhe problem dhe ai ka mundësi për çdo gjë, ne nuk kemi mundësi. Kështu që pra gjitha këto janë prej dispozitave kuranore që flasin rreth
ngurësirave, gjakut, mishit derit, që flasin rreth marrjes së avdesit, që flasin për llojet e ushqimeve të lejuara, që flasin për largim nga amoraliteti, që flasin për bërjen e punëve të mira, që të jemi të respektueshëm, ta mbajmë premtimin, të përkujtojmë dhuntitë e Zotit, të dëgjojmë, të jemi prej atyre sami'na wa ata'na, që jemi të dëgjueshëm dhe që bindemi kur dëgjojmë argumentet e Zotit, kur na vijnë argumentet e Zotit, jemi të bindur, që ham prej atyre që na janë lejuar dhe largohemi ndalesave si bixhozi apo mishi i derit, falli, dhe të jemi prej atyre që respektojmë mujt e shenjtë dhe nuk bëjmë gjuhëti gjatë atyre mujve dhe luftë, si dhe të respektojmë simbolet siç janë xhamit, faltoret, mujt e shenjtë, ditët e shenjta, dhe të jemi prej robëve të cilët e kanë bërë një organizim të mirë të jetës së tyre, duke falendëruar Zotin, por duke qenë punëtorë të mirë, familjarë të mirë, duke respektuar vatanin, kombin e vet, duke respektuar familjen e vet, njerëzit e vet, familjen e ngushtë, ashtu, dhe duke qenë prej shumë përmendësve që përmendin Zotin pa ja nda, e adhurojnë atë mëngjes e mbrëmje, por janë edhe njerëz që punojnë dhe veprojnë me veprimtari të ndryshme në rrugë halal, në rrugë të drejta dhe të mira, që Zoti është i kënaqur me ne dhe të gjithë, inshallah ejma'in. Dhe pra edhe kështu në komentimin e këtyre ajeteve kuranore nga nishi deri tek 9 të surës El Maide, pra që është fjala ka marrë emrin nga tryeza që do ta lutin, pra bene Israelitët që do ta lutin Isajin për t'ia zbrit një sofër tërvez atyre, dhe Allahu ka mundësi që dhe i realizon duat e të dërguarve të Zotit si mrekulli. Dhe pra inshallah radhës tjetër do ja lëm radhën pra ajeteve 10 deri në 17, kështu me radhë, do të vazhdojmë në komentimin e surës El Maide, dhe lutim Allahun xhaleshanuhu që na jap të mira në këtë botë dhe në botën tjetër, dhe të na ruaj nga çdo e keqe, si dhe na bëjmë prej robëve të përkushtuar në ibadet, në adhurim, në namaz, në dhikr, në përmendje të Zotit, në shahadet, në haxhillek, në agjerim, të na bëjmë prej besimtarëve që besojnë Allahun, me lajqet, librat e shpallura dhe më herët, bëjmë prej atyre të cilët besojmë në kaderin, caktim të Zotit, bëjmë prej atyre që besojmë në ringjalljen, ditën e gjykimit, llogarisë, shpërblimit apo dëshkimit, Zoti na ruaj nga dëshkimi, dhe na bëjmë prej atyre të cilët besojnë, që janë prej atyre që thonë sami'na wa ata'na, dëgjuam dhe u bindëm, ndaj Zot të dëgjuam dhe po të bindemi ty, se ti je një dhe nuk ka të adhuruar tjetër përveç teje. Si përfundim, ju ftoj të na vizitoni në www.arberberisha.net, si dhe në ligjëratat tona në Multimuslims Channel në YouTube, na vizitoni në kanalin ton, na bëni subscribe, abonohuni aty, dëgjoni ligjëratat të ndryshme, komentimin e Kuranit familjar të komplet, si dhe dëgjoni ligjërata të këndshme që kanë të bëjnë me tematika ndryshme, pyetje përgjigje, ligjërata specifike, komentimin e Kuranit familjar dhe shumë ligjërata të pasura me tematika të ndryshme, dhe lutim Zotin që të na falë neve dhe të gjithëve ne, inshallah, na bëjë prej banorëve të xhenetit, dhe të na takojnë në xhenet gjithë së bashku, dhe shpërndani këtë video në rrjetet e juaja sociale, në Facebook, Twitter, Google+, në gjitha webfaqet që posedoni, rrjetet, fanpage-et e juaja, shpërndani këto ligjërata, u afrojmë të gjithëve, u ofrojmë me gjithë kënaqësinë e mundshme që të bëjmë dava, përhapim fjalën e mirë, mesazhin e mirë, fjalën e Zotit që është Kurani familjar. Edhe një herë pra ju përshëndes të gjithëve
me assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wa qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi